Gizatimet e ti drejtohen nga një simbolik bashkohore grafikës. Punimet e grafistit Avni Behluli, të cilat i prezantojnë në Galerinë Qafa në Prishtinë, janë të konkretizuara përmes teknikës gjilpërë thotë. Ekspozita në të cilën janë përmbledhur punë nga cikli Simfoni e Artit, është titulluar Miti për jetën. Jam prezentuar me dy cikle, Simfoni e Artit, dhe një autobiografi e shkurt e imja. Më thëmë, gjithsej me 34 punime jam prezentu të formateve të ndryshme, ka 70-50 dhe 2 metra e më tepër. Teknika është të zbatu tushpen, që adhëroj shumë, teknikën e tushit, dhe në këto dy cikle kam dasht me shprej atë pjesën time të mbrenshme, shpirtin tim, ndjenjët e mija përmes vijave. Është një loj, sepse unë artin e konsideroj loj në aspektin pozitiv, po futën e fush të artit dhe nuk ditë të lush mirë, atëre ke dështu. Pra në është shumë rëndësi se qëfar loj e bënë. E gjithë puna ime është mit në aspektin figurativet të më, sepse ka porosi, ka mesaj, ka ndjesi ndaj punës, sfidat, historia e pashkruar, e pathëna që e pathëna nuk interpretohet, pa jo ndjehet, nuk rrëfehet, ajo shpirtiror. Shpirtirori është shumë e rëndësishme në artin pa mu. Ky është miti për jetën që është prezentuar në këtë ekspozitë. Behluli cilësohet si artist me një kujtes sensitiv, i cili realizon vizatimet duke i shkrirë ndjenjat mbi to. E ka pastru krimtarin duke i hjek pjesët e tepërta të jetës e përditshme, të banalitetet të jetës e përditshme dhe duke rujtur atë çka është më e qëndrueshme për ta prezantuar kohën e ardhshme. Behluli me këtë ekspozitë nuk është larguar nga nostalgjia. Këtu e kemi, në këto vizatime, e kemi mitin për burrin dhe gruan. E kemi mitin për jetën. E kemi mitin për qëndresën. Dhe e kemi mitin për të bukurën. Ne gjithmonë atë dheut i kemi thonë e bukura dheut. Kjo është ekspozita 23 personale piktorit Behluli, me të cilën hapë sezonin vjeshtor të programit në Galerinë e Ministrisë së Kulturës. Ekspozita e Avni Behlulit, profesorit, ka fillu sezonin tonë pipëshimit veror. Dhe tash në shtator kemi fillu me profesorin e ndërrum, Avni Behluli, ku e konsideroj si ekspozit shumë e vlerë, që ashton vlerën në galerisë, sepse ka punush gjatë me përkushtim dhe ka një kurator si që është profesori akademikë Rexheferi dhe konsideroj si ekspozit që avlen me pa, krejt mosha, sepse i përgjigjet nuk ka figurat e tina, njën figurative. Avni Behluli është magjistër i skulpturës, ndërkohë është themelues i shkollës së mesme publike të artit pamor Adem Kastrati në Qilanë.